Këto janë vetëm disa prej shfaqjeve që janë krijuar nga Teatri Rom në Prizren. Ai mban emrin e Nexhip Menekshe, i cili ishte njëri ndër aktorët e parë dhe që i dha kontribut 30 vjeçar teatrit, ndër të tjera me 12 drama të shkruara në gjuhën rome. Teatri funksionon në kuadër të Shoqatës Kulturore Artistike Durmish Asllano. Drejtori i këtij teatri, Fatmir Menekshe, ka treguar për fillimet dhe qëllimin e të njëjtit. Në vitin 1989 e kanë themelu Teatrin Rom, që tani quhet Nexhip Menekshe, edhe pse në secilin koncert ka pasur edhe skeqe, edhe duke e tregu aty talentin shumë aktorë të ndryshëm, e kanë pa të arsyeshme që edhe pse mas 20 viteve ta themelojnë një grup i cili do të vazhdojë të funksionojë nën ombrellën e organizatës Durmish Asllano ose shoqërisë kulturë artistike edhe të promovojnë gjuhën e tyre edhe artin përmes skenës teatrore. Teatri Rom, domethonë, Nexhip Menekshe, së fundmi në 5-6 vitet e fundit ka filluar me ndryshu strategjinë, duke bashkëpunuar me teatrot e tjera profesionale, me staf profesional, gjithmonë zgjidhet një regjisor profesional i cili përmes provave të ndryshme që i bëjnë për me përgatit një dramë, e fuqizon edhe aktorët edhe teatrin tonë që të njihet më mirë dhe të punojë më profesionalisht. Nga ana tjetër kena marrë pjesë në shumë festivale, së fundi domethonë Teatri Rom ka shkuar edhe në Berlin, në festivalin teatrove Rome, po ashtu edhe para dy viteve ka shkuar edhe në në Gjermani, domethonë një pjesë tjetër ku banojnë më shumë Romët, domethonë ka Münsteri Eseni, ku edhe aty ka performuar një shfaqje për me promovu, domethonë, teatrin edhe kulturën rome. Dramat janë të ndryshme, nisur nga pasqyrimi i jetës së përditshme të komunitetit rom, por duke prekur edhe problematikat e tjera si papunësia e varfëria. Ai veçon njërën nga dramat e krijuara nga ky teatër, e cila është luajtur më shumë se 15 herë. Kjo dramë që flet për dhunën ndaj grave, ka ngjallë interesim nga një publik multietnik, përfshirë edhe Berlinin, të cilët thotë se e kanë pritur shumë mirë. Këtu në këtë dramë, domethonë, kemi punuar me komunitetin turk, dy regjisorë që kanë bashkëpunu me neve, edhe kena punu këtë dramë në aspektin, ka qenë një lloj rrëfimi monografik, që ndodh në një gazilhane ose ku lahen këto kufomat e viktimave të cilët nuk kanë familjar, edhe kryen institucioni këtë shërbim, edhe Domethonë këtu personi që që e bën dramën shumë më të dhimbshme ka qenë njëra prej kufomave që gjallërohet ose rigjallërohet edhe tregon publikut arsyen se pse ka vdekur dhe pse pse ka bërë vetëvrasje, domethonë deri te gjendja se si ka ardhur ajo në aspektin psikologjik që është dhunuar, që është dëbuar, që është maltretuar edhe është keqpërdorur edhe ka pas edhe tragjedia që e ka hup edhe të birin e saj edhe për qato po them që është njëra prej dramave më të suksesshme të teatrit rom. Menekshe thotë se puna që e bëjnë vlerësohet nga komuniteti, por ndahet i pakënaqur me vlerësimin nga institucionet. Nga komuniteti vlerësohet jashtëzakonisht shumë, sepse jemi teatër i vetëm i komunitetit rom që funksionon nga 89-ta, edhe pas shumë peripecive, vështirësive vazhdon përpjekjet edhe angazhimin për me prodhu një shfaqje në vit. Duhet me mendu kështu që komuniteti rom nuk ka asnjë mundësi tjetër përpos këtij teatrit për me shiku një përmbajtje, një përpunim në gjuhën e tij amtare rome, po ashtu edhe që trajton problematika të tilla. Domethonë është një manifestim i ata sepse me këtë me me një shfaqje ne e kemi manifestuar ditën ndërkombëtare rome 8 prillin, një ditë përpara. Kështu ka punu teatri që edhe me manifestu, po edhe me ofru komunitetit vet një dramë e përpunuar nga romët për romët. Mbështetje sa i përket nuk kemi, mund mundem me thënë që jam shumë i pakënaqur, të gjithë, i gjithë teatri është shumë i pakënaqur nga mbështetja, pasi që as institucionet lokale, as institucionet qendrore nuk e marrin parasysh kërkesat tona që të kemi mbështetje që të vazhdojmë ose ta kultivojmë edhe punën tonë, edhe teatrin tonë, ta fuqizojmë, ta avancojmë edhe të prodhojmë më shumë shfaqje, jo vetëm një herë në vit, e pastaj edhe të promovojmë të marrim pjesë edhe në festivale të ndryshme që ftohemi, por fatkeqësisht mungesa financiare e bën të pamundur që ne me promovu teatrin tonë edhe me zhvillu më shumë. Përkundër mbështetjes së pakët, ai thotë që nuk do të ndalen. Madje shton se secili takim me aktorët dhe pjesën tjetër të stafit, nis me atë se çfarë do të krijojnë dhe jo se a do të paguhen. Por ne përsëri e kemi një vullnet të hekurt, e nuk ndalemi edhe pse nuk ka fonde ne punojmë në në mënyrë vullnetare që mos ta lejojmë që komuniteti jonë të kalojë një vit pa e shikuar një dramë rome, po ashtu edhe grupi jonë teatror që të mbet pa punuar një shfaqje gjatë një viti së paku, por me dëshirë që edhe edhe uro, edhe shpresoj që interesimi duhet të rritet, të mbështetet edhe ky teatri është i vetëm duhet të institucionalizohet aspekti i mbështetjes. Jo vetëm të aplikojmë, por duhet edhe komuna nëse don me e ditë që ka një pasuri që nuk e kanë komunat tjera, edhe Kosova duhet me mbajt së paku një teatër rom që e ka, duhet me mbështet në mënyrë të ketë të, të, të krijojë një normë të mbështetjes, edhe jo ne të konkurrojmë me projekte të tjera që ndoshta i shpenzojnë 10.000 euro për dy ditë aktivitet ose për një ditë aktivitet, kurse ne me 10.000 euro jemi në gjendje të punojmë dy muaj, dy muaj me prova, ndoshta edhe më shumë në aspektin e shkrimit të një drame, të përkthimit, të ambientimit, të, të përshtatjes së një drame dhe pastaj ta performojmë për komunitetin tonë. Drejtori i teatrit shprehet i pakënaqur edhe me mungesën e një hapësire për të bërë provat e shfaqjet teatrale, pasi që sipas tij kjo është e domosdoshme për grupin punues të teatrit. Komuniteti rom ka mungesë të një hapësire. Hapësira është shumë esenciale për me i zhvillu së paku provat ose së paku të takohet komuniteti dhe të vazhdojë aty punën. Secila shoqëri kulturo-artistike e ka një hapësirë të dhënë nga institucioni, cilën e shfrytëzon edhe bëjnë prova, vetëm komuniteti rom është ai që akoma diskriminohet edhe në ditët e sotme, duke mos pasur një hapësirë që mund të zhvillojë provat ose takimet e veta pa kërkuar çelësat nga dikush tjetër. Ne gjithmonë gjatë procesit të një drame ose të një koncerti kemi vështirësi më të madhe hapësirën, duhet me punu një orë ose dy orë sipas agjendave të këtyre institucioneve ose të, të organizatave të tjera që i kanë hapësirat publike. Teatri Rom, që nga viti 2000, ka luajtur mbi 26 shfaqje, teksa për të ardhmen, synimet janë që të krijojnë më shumë se një shfaqje në vit.